Hop. Filozofinë e lojës së tij e patën të vështirë ta zbatojnë si duhet në stërvitje. Prandaj, përzgjedhësi i ri i kombëtarës së Kosovës, U19, Adel Maliqi, po punon intenzivisht me futbollistët e gjeneratës U19 me qëllim që ata ta perceptojnë idejën e lojës sa më shpejt. Për kushtimin i madh i Maliqit në stërvitje, flet vetë se çfarë ndjenje është emëruar selektori i Kosovës. Ka qenë një gëzim i jashtëzakonshëm, një nderë e madhe. Çdo stërvitje është për mua e shejt, kam dëshmë bu më mirë për çdo stërvitje, kam dëshmë bu më mirë për çdo ndeshje. Kam kriju një ide të lojës që është që vetëm Maliqi e ka, edhe kjo më ka sjell këtu. 37-vjeçari e shpalosi planin që e ka me U19-shat e Kosovës. Me përmisu lojën, loj për loj, me pa një progres, me bo sa ma shpet një bosh korizor prej këtyn e djemve, atë filozofin që kom të lojës që këta sa ma shpet e kuptojnë edhe zbatojnë në fush. Se ka sillur frym të rejnë e skuadër, e tha dhe kapiteni i Kosovës U19, Iqbal Jashari, nipi komandantit legendar Adem Jashari. Është një trajner mjaft i mirë, ushtrimet i ka mjaft intenzive. Besoj që me këta futbollistë që ai kemi, kena më mri mjaft ndar dhe kena më bë krenor popullin tonë. Testi i parë i Adel Maliqit si selektori i Kosovës U19 do të jetë muajin qershor në ndeshje miqësore me Shqipërinë. Ndryshe, Maliqi për herë të fundit ishte trajneri i ekipit zviceran Winterthur U17.